Zuar otur. Zuar, vetëm për ata që janë në rijë atje. E zinë më vladit të në bjerë. Zuar, o që të rima. A ko me për mene? Së ko më shorë. Nuk ko më shorë. Do me këtë në fëndonë në shisë. Po të njërë. Te opinion për do këta. Hedge fencing don't say you'll be back. I think Zuar, come on now. Shumë kush ka pas qef me konë se këtë së mundet marë ma të zanë ma kjeqë. Gjinuat. Ata se valit rinë të shpija bëtësër. Bjesh ka dhe punë. Vërmak, dënë vërmak. I kem pas edhe një dysë të javë për një vlëdhen. Ishin këm pa nërilë konë dhe mos me të nërë. Po, e kanë shumë gujtë, gujtë i kanë shumë. E kini qullë spitalja vërjurë. Kaparitën, kaparitën njënë. E mërë botë, asë po epe në bukë shpi po do në mëlla. Në kam shumë gratë. Me gjitha rushën të. Ne e kemi njësë atje poshtës. Zetë me të thepo të thepo rëzhjitë. Zuar! Zuar!